Një panel i Senatit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shqyrtojë javën e ardhshme një projekt ligj ndaj grupit të prodhimit të naftës OPEC dhe vendeve që punojnë me të në padijë për marrëveshje të fshehtë për rritjen e çmimeve të naftës. Projekt ligji mbështetur nga senator demokrat dhe republikan do të merret në shqyrtim pasi administrata Biden po përpiqet të kontrollojë çmimet e naftës dhe benzinës që janë rritur nga pasiguria rreth furnizimeve globale të papërpunuara pas pushtimit të Rusë në Ukrainë. Projekt ligji jep mundësinë prokurorit të përgjithshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të padisë vendet prodhuese të naftës, siç janë ato në Organizatën e Vendeve Eksportuese, sipas ligjeve antitrust. Një version të gjashëm miratoi Komiteti Gjyqësor i Dhomës së Përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara vitin e kaluar. Ndërsa ky projekt ligj ka dështuar për të miratuar në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për gati 22 vjet, mbështetësit thanë se ky mund të jetë viti që do të miratohet për shkak të veprimeve të Rusisë, e cila kohët e fundit ka prodhuar rreth 10% të naftës në botë. Çmimet e naftës u rritën në nivelet e tyre më të larta që nga viti 2008 në fillim të këtij viti, pas pushtimit rus në Ukrainë dhe mbeten në më shumë se $100 për fuqi nga frika se konflikti do të mbajë të shtrënguar furnizimin në një treg global të naftës së papërpunuar tashmë të stresuar. Arabia Saudite, prodhuesi kryesor në OPEC, ka kundërshtuar thirrjet e Washingtonit për të rritur prodhimin e naftës me më shumë se rritje graduale për të cilat ka rënë dakord si një antare e grupit OPEC Plus që përfshin Rusinë. Nëse projekt ligji miratohet në dy dhomat e Kongresit, do duhet në nënshkrim i presidentit Joe Biden për të kthyer në ligj.